Për të punësuar në kryeministri apo njërën nga ministrit tashmë nuk është më një tabu. Qeveria shpall 366 vendet e lira në administratën civile. Në faqen online të Departamentit të Administratës Publike, pozicionet e lira shtrihen në të gjitha halkat e digastereve, duke nisur nga sekretar të ministrive deri tek drejtorët, përgjegjësit e specialistët. Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit mban numrin më të lartë të pozicioneve të lira, ku numërohen rreth 59 poste. Ajo pasohet nga Ministria e Energjisë me 36 vende, duke u ndjekur më pas edhe nga Ministria e Mbrojtjes me 34 pozicione vakante. Por 28 vende të lira mundësohen edhe në kryeministri dhe digasteret e tjera. Dërsa Ministria e Drejtësisë ka vetëm një vend vakant, ato të drejtorit të teknologjisë e informacionit. Por si mund të aplikoni për një vend të lirë të shpallur në administratën publike? Fillimisht do të duhet të klikoni në faqen e internetit në adresën www.pad.gov.al. Do të shfaqe Departamenti Administratës Publike, faqa online. Do të klikoni tek vendet vakante. Aty do të shihni të gjitha institucionet e renditura ku janë vendet e lira për të konkuruar. Ndërsa në të djathtën tuaj, do të shikoni se si të aplikohet. Gjithashtu edhe dokumentacioni që do të duhet për të paraqitur për të marrë pjesë në konkurse. Fillimisht aplikanti duhet të paraqesë pranë Departamentit të Administratës Publike dokumentacionin e kërkuar në shpalljen e vendit të lirë. Dokumentacioni shoqërohet me kërkesën ku të jetë përcaktuar vendi i lirë për të cilin aplikohet. Dokumentat mjaftohen të jenë fotokopje të originalit, pasi legalizimi i tyre do të kërkohet vetëm për fituesit. Dërgimi i dokumentave. Dokumentat e aplikimit duhet të dërgohen zyrtarisht në adresën Departamenti Administratës Publike, Tiranë, kutia postare numër 1751.